Partia Liris doli sërish para mediave për të publikuar fakte të reja për inceneratorin e Fierit, duke ju referuar shkresave, Koordinatoria Kombëtare e Luftës Kundër Korrupsionit, Presidenta Sheja i tha se koncesionari ka përfituar 3 herë kredigjet pandemisë me justifikimin se do të paguante punonjësit në një kohë kur numri i tyre ishte reduktuar. Kredi duke u bazuar te VKM-ja për Covidin me garanci sovrane për pagat e punonjësve. Dhe e vetmja garanci që kanë këto kompani janë të ardhurat dhe kontratat koncesionare të cilat kanë përfituar nga shteti shqiptar. Pra, barrat, pengjet, sekuestrimi kalon vetëm te parat e popullit shqiptar. Një korespondencë me supervizorit dhe koncesionarit sipas Shehajt vërteton se impianti nuk u testua dhe certifikua asnjëherë. Janë larguar kompanit e huaja të cilat bënin punimet dhe stafet e tyre, pra nuk ka askush më kush të bëj testimin dhe të vënë punë inceneratorin e Fierit. Më herët edhe PD e rithemelimit akuzoi se firma e paligjshme e inceneratorve janë thik në shpinën e qytetarëve dhe të drejtësisë.